Ua a për cilë të një të tjera zhvillime të ditës, bashkimi Europian kërkon që të mos mohohet masakra e reçakut. Duke komentuar deklaratat e vullinit zëdhën si bashkimit Europian Peter Stano, tha se nuk ka vend për mohimin e masakrës Reçakut. Ajo që ndodhi në Reçak të Kosovës dhe mizorit e kryera atje në janar vitit 1999 janë të dokumentuar a mirë, thot Stano. Si pas ti, modifikimi i gjarjeve që ndodhin në Reçak është në kundështim e vlera dhe bashkimit Europian dhe projektin e integrimit të Balkanit përendimor. Eri theksojmë se nuk ka vend për të mohuar apo në mblersuar ato që ndodhin në Reçak, tha i a i shtonë se bëheja u bëndhirje e autoriteteve në gjithë rajonin që të punojnë për një vlerësim të sinqerë dhe të vërtet të zëkaluarës pasi si pas ti rajoni ka nevoj për pajtim, stabilitet dhe normalizim të mardhënjeve.